Qytetarët kanë rritur ndërgjegjësimin për të kërkuar të drejtën e tyre përsa I takon abuzimit me të dhënat personale. Referuar raportit vjetor të Komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale, gjatë vitit 2023 u administruan 394 kërkesa nga qytetarët, duke konfirmuar gjithnjë e më shumë kuptueshmërinë e qytetarëve për rëndësinë e mbrojtjes së kësaj të drejtë themelore. Numri I ankesave regjistrohet në nivelin më të lartë të paktën 5 viteve të fundit. Nga vlerësimi I objektit të ankesave ndër tipologjitë kryesore dominon, përhapja e palishme e të dhënave personale, ushtrimi I të drejtës për akses për korrigjim, fshirje të të dhënave personale. Marketingu I drejtë për drejtë në lidhje me komunikimin e pakërkuar nga ofrimi I shërbimeve nga zyrat notariale. Zyrat e komisionerit për gjatë vitit që lan pas realizoi 47 hetime administrative në kontrollues të ndryshëm, nga të cilat 32 me iniciativa në institucionit dhe 15 hetime janë zhvilluar për verifikimin e ankesave të qytetarve. 9 procedura hetimi administrativ janë kryer në kontrollues publik dhe 38 të tjera në kontrollues privat.